Ju prezantojmë Mighty Putty, mënyrën më të thjeshtë për të mbyllur, bllokuar, për të ngjitur dhe për të fiksuar gjithçka shpejt edhe lehtë. Nuk është kolë, por është lëndë shumë e fortë elastike që mund të marrë çfarëdo lloj forme që duam dhe të ngjitet kudo për gjithmonë. Kolat e zakonshme që njihni shkaktojnë rrëmujë dhe probleme, ndërkohë që Mighty Puttyn mund ta prisni, t'i jepni me dorë çdo formë që doni edhe të bllokoni apo të ngjisni gjithçka. Pasi të thahet, mund të mbajë deri në 160 kg. Me Mighty Putty mund të rregulloni çdo gjë që është prishur, edhe ta bëni si e re duke kursyer kështu shumë para. Mund të mbyllni vrima, të ngjisni tubacionet, mund të ngjisni në mure gjithçka. Dhe nëse diçka nuk ngjit, të jeni të sigurt se Mighty Putty do ta ngjisë shumë thjesht në moment. Është i thjeshtë në përdorim. Prisni një copë të vogël, edhe ndërkohë që e shtypni me dorë, do të vini re se do të ndryshojë ngjyra nga e gjelbër në të bardhë, çka do të thotë se është gati të përdoret. E ngjisni edhe kaq ishte. Pasi të fiksohet mirë, mund ta gërryeni me letër smalti, ose ta lyeni apo dhe ta shponi me trapan. Mighty Putty i ngjit të gjitha materialet, si pllaka, metal, qelq, dru edhe është i përshtatshëm për të rregulluar çfarëdo lloj dëmi, si të vogël edhe të madh. Si dhe të mbushni një boshllëk në pllaka, apo të rregulloni këmbën e karriges tuaj. Nuk ka ndonjë gjë që s'mund ta bëni me Mighty Putty. Ju ofrojmë jo një, as dy, por gjashtë copë që t'i keni për shumë përdorime përderisa do t'ju bëhet i dobishëm. Telefononi tani dhe porosisni Mighty Putty me një çmim vërtet fantastik. Ky produkt vjen ekskluzivisht vetëm për telemarketing.